Përshëndetje miqë dhe mirë se erdhët sërish në kanalin tim. Ja kur i shihemi sërish me një tjetër recetë. Së pari, po përfitoj nga rasti për t'ju falenderuar për mbështetjen që më jepni vazhdimisht, edhe për t'ju treguar mirënjohjen time. Kësaj herë kam vendosur të sjell për ju një recetë që është e zonës së Tiranës. Kam vendosur që të sjell një fërgesë duke ju sjell edhe mënyrën më të thjeshtë të përgatitjes. Se si është kjo recetë, le ta ndiqim së bashku. Për përgatitjen e kësaj recete na duhen 400 g gjizë, na duhen 4 speca, 500 g lëng domate, një lugmë sheqer edhe krip. Pasi kemi pastruar specat, gjëja e parë që do bëjmë është do t'i ndajmë në sopa. Dhe i presim kështu në sopa të mëdha. Në një tigan do hedhim vaj ulliri, e do vendosim specat për të skuqur. Pas që janë skuqur specat, do t'i largojmë edhe do vazhdojmë në pjesën tjetër të recetës. Te vaji i ullirit që kemi skuqur specat, do hedhim salcën e domates, të cilës do t'i hedhim edhe një lugë sheqer, pasi dim që domatja ka aciditet, edhe sheqeri e ndimon për ta reduktuar aciditetin. Do t'i vëm kapakun edhe do t'a lëm të zjej për disa minuta. Pasi është trashur domatja dhe yndyra e ka dalë stipër, është bërë gati për t'i hedhur edhe gjiza. Gjiza duhet t'jetë e mirë, sa më e mirë t'jetë, aq më e mirë bëhet edhe fërgesa. E vetmja gjë e keqe e fërgesës është se të bën pak pisë. Ama kur provon shijen, i haron të gjitha. E përzdijem mirë. Ka ardhur momenti që t'i hedhim krip. Pasi deri tani si kisha hedhur. Tashmë do t'i vëmë sërish kapakun, edhe do t'a lëmë që të zihej edhe me gjizë. Tashmë i kam ulur edhe temperaturën. Do t'a lëmë edhe pak sa t'i dalë yndyra sipër. Edhe më pas do t'i hedhim edhe specat, sepse një fërgesë e mirë atje duket kur ju del yndyra sipër. Pas të ka dalë yndyra sipër, është gati për t'i hedhur edhe specat. Harova t'ju thoja më herët, po për fërgesën është më e mirë t'i jetë gjiza e deles, pasi ajo i jep shumë shije fërgesës.
pasi ka më tepër yndyr. Ja dhe fërgesën e kemi gati, do fikim vatrën dhe më pas do ta servirim. Ja dhe fërgesën tonë e kemi gati, është bërë ashtu si që duhet, e pak se sa kollaj gatuhet dhe është super e shijshme. Së bashku do të shihemi në recetën e radhës. Ju përshafoj!